Moderatorja Fjoralba Ponari ka reaguar lidhur me një deklaratë të Luizit, i cili tha se është një ndër moderatorat më të preferuara të tij, se dhe moderatorja më seksi në ekranet shqiptare. Mirpo, duket se Ponari nuk qenë nga fansa e tim Luizit. Se ka diferencë, preferoj të jemi preferuara, tha Ponari në një intervistë, duke lënë të nënkuptoj se nuk është fansa e lojës e Luizit brenda shtëpisë së Big Brother. Kjo është çështje shijesh, çfarë ka mund, nuk e prisja, megjithatë faleminderit, se kush është ai që nuk i do komplimentet, por që do e vlerësoja njësoj si të vinte nga Olta, si të vinte nga Kristi, nuk ka lidhje me lojën e tyre aty brenda, apo me mënyrën se si komportohen. Ndërkaq, moderatorja shtoi se ai si individ i jep atributet e tij si muzikant se ka rrëmbyer disa çmime të para dhe nuk mendoj se është rastësi të arrish të fitosh disa herë radhësi, duhet të jesh i talentuar.